Okay. Uçkistan. Kuçkistan. Kuçkërisht në kuçen maç, kuç me kuçka e kuçkan, kuçkërimi me kuçkash, kuçkëron në Kuçkistan. Çku vendon kuçka me kuçk, kuçkërisht mbi një kuçkem, qyshta kuçkëroj më ngusht, Kuçkistan e kuçkërem, tohën kuçkat vargevi, dhe kuçkojnë në kuçkanët, çkuçkëzim e çkuçkëri, kuçkëzojnë të gjitha anët. Ka vallë kuçka po kuçkan, që çkuçkohët prej kuçkimit, s'ka kuçkesh e kuçkoman të çkuçklohët kuçkëzimit. Ti kuçko, mos rri çkuçkueshëm, kuçkërohu kuçke madhe, kuçkëzohuni kuçkëzueshëm, kuçkërisht kësaj kuçkiade.